Keshnik, lutem, se ka një ndërhyrje Keshniku. Erla, po. Unë s'kam pas mundësi në jetë si katër panelistët, si Zoti Kadili, Zoti Dolgjani, Zoti Sa, dhe Zoti Albali, që të kem qenë deputeti i parlamentit. Por si jurist, mendoj që e njoh kushtetutën dhe të drejtat dhe detyrimet dhe përgjegjësitë e deputetëve, po aq sa dhe vetë deputetët. Unë prisja që sot në emisionin tuaj, qoftë ju si gazetare, qoftë deputetët apo ish deputetët, të sqaronin një moment ligjor shumë të rëndësishëm, që lidhet sot me moralin politik, institucional dhe ligjor të këtyre deputetëve, 43 deputetëve, më falni 37 deputetëve, të cilët kanë marrë dy vendime të rëndësishme juridike në shtator të 2021-shit dhe në 20 janar të 2022-shit. Përjashtuan Sali Berishën, po thua. Po prit, më kam mundësi ta merr. Po, po, dakord. Mos ma merr nga... Vendimi i parë është përjashtimi i Sali Berishës nga grupi parlamentar. Vendimi i dytë në 20 janar 2022, këta deputet, të cilët sot bëjnë thirrje që është tmerruar Edi Rama, përjashtuan Sali Berishën, jo vetëm nga grupi parlamentar, po dhe si antar të Partisë Demokratike. Sali Berisha juridikisht figuron nga këta deputet i përjashtuar nga ajo parti. Sot, bashkimi i grupit parlamentar është një lajm shumë i rëndësishëm. Por të gjithën e zhbën prezenca e njeriu të përjashtuar nga vetë këta deputet. Për këto arsye, unë që nga shtatori i vitit 2021, ditën e cilën është përjashtuar Sali Berisha, jam i vetmi që kam bajtur një tezë, që këto dy grupe apo tre grupe kur nuk kanë qenë të ndarë, kanë qenë bashkë, po kanë bërë një lojë dhe teatër përballë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deri në 2025, unë vë bastin politik që të gjithë do bëjnë gjithë bashkë dhe po do lëpin atë që kanë bështyrë para 2 vjetës dhe prapë do bëhen bashkë. Dëgjoj. Pa. Analistët nga deputetët apo ministra ndryshojnë vetëm një gjë. Analisti mund ndryshoj opinionin. Deputeti dhe ministri, pushtetari, ka përgjegjësinë ligjore dhe juridike për të mos ndryshuar qëndrimin.